Është hera e tre që përmes protestës, buqit e Araçinës dhe të Gazibabës po bllokojnë bulevardin Aleksandër Makedonski në Shkup. Buqit e këtyre dy vendeve kërkojnë dëmshpërblimin e zhvërshimeve të vitit 2018. Bujku Gjemal Gjemali që kishte dalë për të protestuar tregon dëmet nga vërshimet 3 vite më parë. Apo shumë domë atër, në 30 Një bujk tjetër tregon se për shkak vërshimeve e humbi kontratën që kishte me firmë nga Italia. Pas 4 vendash, shpes industriske për Itali kam pas dogovar. 6.000 kile kam pas dogovar për Itali, specialisht. Organizatori protestës Adnan Ajrullahu thotë se ka kërkuar takim me gjithë liderët politik që të mund të gjejë një zgjidhje për buqit e kësaj ane. Dhe ne buqit e Gazibabës dhe të Araçinës, sikur e vendosëm të premtën që deri ditën e martë do të kërkojmë takime me liderët e partive politike, deri sot e kemi realizuar me 4, kanë mbetur edhe 2, për me sqaru kërkesat e bujqve për të Gazibabës dhe Araçinës. Gjatë protestës së sotme, për t'i përkrahur buqit kishin dalë edhe dy deputetët e koalicionit Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, Elmi Aziri dhe Safie Sadiku. Buqit vazhdojnë të kërkojnë dëmshpërblim për dëmet bursore të shkaktuara të vitit 2016 dhe 2018 nga rreshjet e shiut dhe të breshërit. Këshilli i buqve shprehet i revoltuar nga mosprofillja institucioneve përkatëse.